Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ky është edicioni informativ i orës 17 këtu në RTS2. Spitali Rajonali i Kavajës bashkon shërbimet me Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Ministria e Shëndetësisë Albana Koçiu tha se në këtë mënyrë qytetarët do të marrin më shumë shërbime dhe do të përfitojnë nga ekspertiza e mjekëve të Shefqet Ndroqit. Spitali Rajonali Kavajës bashkon shërbimet me Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Ministri i Shëndetësisë Albana Koçiu tha se përmes kësaj mënyre të re menaxhimi, synohet që shërbimet të shkojnë sa më pranë qytetarëve. Jemi duke strukturuar një menaxhim ndryshe. Është spital i cili do të binjakzohet me Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi për të përmirësuar shërbimet më afër qytetarëve. Krijojmë kështu qendra rajonale, të cilat do të jenë tashmë një model i ri menaxhimi spitalor dhe do të shtrihen në të gjithë vendin. Në spitalin e Kavajës do të funksionojë edhe shërbimi klinikës së rehabilitimit, fizioterapia për pacientët me probleme motore, problemet pulmonare e tjerë. Në këtë klinikë do të shtrohen të sëmurë të cilët kanë deficite motore dhe për këtë arsye është ngritur një kabinet i kinezoterapisë, i fizioterapisë, i cili do jetë rehabilitus në dëmtimet motorike të këtyre. Ndërkohë, ne kemi të somur kronik pulmonar, të cilët normalisht do hospitalizohen për kinezoterapin pulmonare, gjë e cila ka shumë vlerë për riaftësimin pulmonar të tyre. Janë qytetarët e zonës së Kavajës edhe të Rogozhinës, të cilët gjithashtu do të mund të përfitojnë nga eksperienca dhe ekspertiza e kualifikuar e mjekve profesionist në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Në qendrën spitalore rajonale Shefqet Ndroqi në Kavaj parashikoj që të kryet edhe praktika e studentve të mjekësis dhe specializimi mjekëve. Prej 37 vitesh, infermieri Dan Rahi nga fshati Drisht në njësinë administrative post-trib, ushtron profesionin e tij me përkushtim dhe profesionalizëm. Megjithse është përballur me shumë vështirësi gjatë punës së tij, ai ndjehet krenar për profesionin që ka zgjedhur. Ky është Dan Rahi, infermier në njësinë administrative post-trip. Prej 37 vitesh ai shërben me përkushtim dhe profesionalizëm të gjithë pacientëve. Dani ka nisur këtë profesion para viteve 90, ku nisi punën në zonat thella malore të Shkodrës. Unë kam marrë kursin 2 vjeçar, se ashtu ka qenë atko. Sa kam marrë kursin, kam shku në një zonë malore ushtrejt, qëtë, ushtrejt prekal. Kam punu infermier vaksinator. Kam punu 2 vjet, njofta kretë zonën, i kam botë të gjitha procedurat. Se ishte vetë terreni malor, e kam bon me knasi, kam pas rastet të shtira, sepse edhe mas dite jashtë orarit pa mjek. I kam realizu që kam pas mundësi, kur s'kam pas i kam njës në spital. Infermieri tregon se gjatë viteve është përballur me shumë vështirësi, po ndjehet krenar për këtë profesion, që vejon të bëj me pasion si ditën e parë të punës. Kam pas një rast në Vils, një zonë malor atje, një fëmijë ishte 1 vjeç, me temperaturë 42 gradë. Ai ishte moment i fshirë, sepse prindi nuk e sjellte në shkollër. Edhe kam ne gjithë natën aty, shi, ftohë, borë, ka kanë dimë, ka kanë, po dërë zotë i fëmija pështej. Ja bana urgencen, unë sëtë livici gjithë konë më urgencen, ku do si më shifsh, më ke më urgencen. Unë ku shkejt e fëmija në kratësi, si shkejt, unë marë qandër me vedi. Ku do, në plash, ku do, qandër, ashtë e kompletume. Qa do si nëllë në rrugë, për plaset dikush, për me bo sutrim, me dhënimin e parë, mu më ke ku do. Mesazhi që e për infermierët e rinj është të vlerësojnë kushtet e punës, të cilat nga viti në vit janë përmirësuar. Natë ku më desh më bë vetë, më desh më bë mjek, infermier, farmacist. Më desh më me më bën këtë punë. Sot janë nyshe kret nyshe. I tham të në trive si kanë marru, hajdini këtu, mësoni, shifni, vinë, edhe vinë. Vinë dhe studenta si bën atje në infermeri në Shkodër, vinë këtu. I thonë atje në dhe më shku të dani. Vinë këtu i shok, mundo me ju spjegu nërë sa më thjesht. Megjithëse ka edhe disa vite për të dalë në pension, infermier Dani asnjëherë nuk ndalet, pasi dëshira e tij e madhe është për të ofruar ndihmë njerëzve që kanë nevojë.
Kreshësia e madhe e dëborës, por edhe akulli kanë bërë të pamundur qarkullimin e mjeteve në tre fshatra të njësisë gorë në Maliç. Ndërsa në shumë fshatra të tjerë të thellë malor, qarkullimi vijon të kryhet me vështirësi dhe zinxhir. Tre fshatra në njësinë administrative gorë në bashkinë e Maliçit vijojnë të jenë të bllokuar për qarkullimin e mjeteve, ndërsa me zinxhir qarkullimi kryhet në pesë fshatra të njësisë administrative Dardhas në Pogradec, si dhe në aksin Velçan-Bishnic po në këtë bashki. E njëjta situatë është edhe në aksin Shtyll Panarit në Vitkuq të Korçës, si dhe në fshatrat e Devollit të Sipërm. Pavarësisht punës së kryer nga punonjësit e bashkive respektive, ka qenë e pamundur hapja e rrugëve në Babien, Dyrbec e Marian të njësisë administrative gorë në Maliç, ku jetojnë rreth 50 banor, pasi terreni është tepër i thyer malor, ndërsa bëhet fjalë për rrugë dheri në të cilat nuk mund të futen borë pastrueset apo fadromat për të pastruar borën. Në këto kushte, vetmja mundësi lëvizje për banorët është me këmbë apo me kafsh. E njëjta situatë është edhe në fshatrat Nic, Dërdush, Osnat, Lekas, Prenisht në njësinë Dardhas në Pogradec, ku qarkullimi mund të kryhet vetëm me vështirësi, me zinxhir nga mjetet larta. Të gjitha akset e tjera rrugore nacionale e turistike të qarku të Korçës janë të qarkullueshme normalisht, ndërsa nuk janë raportuar as probleme me energjinë elektrike. Një ndër atraksionet turistike edhe gjatë dimrit ngelet parku ujor Tushe Mish Drilon Pogradec. Nën petkun e borës, ky park ofron një bukuri të rrallë. Në muajin maj pritet të bëhet përurimi i projektit për rehabilitimin e këtij parku që do t'i japë imazhin e duhur dhe të munguar për Drilonin, gjithashtu dhe zhvillimin ekonomik të zonës. Pika turistike e Drilonit vizitohet edhe gjatë dimrit, çka e bën zonën e Pogradecit që të ketë turizëm gjithvjetor. Ndodhet rreth 4 km larg qytetit të Pogradecit, duke ndjekur vijën breg liqenore, ndërsa mund të shijosh një bukuri mahnitse, mbuluar me petkun e bardhë. Një relaks i vërtet në mrekullinë e një pylli në bregun e liqenit, në mes me ishuj të ndarë që mund t'i vizitosh, duke vozitur me varkë përgjatë lumit, e një shëtitje në qetësi të plot, të ofrohen në pikën turistike të Drilonit edhe në dimër. Prej shkurtit të vitit të kaluar, parku ujor Tushe Mish Drilon i është nënshtruar punimeve për rehabilitimin e tij. Investimi me vlerë rreth 6 milion dollar, i financuar nga Fondi Amerikano-Shqiptar për Zhvillim dhe Qeveria Shqiptare, pritet që të japë një frymë të re zonës, duke ndikuar dhe në zhvillimin ekonomik, por dhe duke rritur potencialin turistik si një ndër zonat më të frekuentuara në Pogradec. Deri tani kanë përfunduar rreth 70% e punimeve, ndërsa kanë ngelur për tu vendosur shtëpizat e drurit, sola dhe elementë ndriçues. Turistët do të mund ta vizitojnë parkun përmes varkave, biçikletave, mjeteve jo motorike elektrike e të tjerë. Kështu të 170 hektarët e kësaj zone, të konceptuar në 15 nën projekte, ku pjesa më e madhe ka qenë pa eksploruar, do të jenë të aksesueshme në mënyra të ndryshme. Temperaturat e ulta dhe ngricat në rrugë kanë bërë që shumë qytetarë të pësojnë dëmtime nga më të ndryshmet. Në qarkun e Korçës, ngricat në rrugë dhe trotuare nuk kanë munguar. Kjo ka sjellë shtim të rasteve me fraktura. Mjekët ortoped rekomandojnë qytetarët të tregojnë kujdes. Rreth 40 persona me fraktura janë paraqitur në 72 orët e fundit në urgjencat e spitaleve Korç, Pogradec e Devoll, si pasojë e rëshqitjes në akull. E gjithë kjo situatë ka ardhur për shkak të pranisë së madhe të shtresave të akullit në rrugë, trotuare dhe bloqet e pallateve. Dy nga rastet e paraqitura në Korç e Pogradec janë nisur në Tiranë pasi kanë patur thyerje të rënda. Personat që kanë pësuar fraktura kryesisht janë të moshuarit, për të cilët mjekët ortoped thonë se duhet të tregojnë më tepër kujdes, pasi rrëzimet tek këto mosha shkaktojnë dëme të parikuperueshme. Moshat mbi 50-60 vjeç, sidomos në shtatë vjeçare lart, duhet të kenë shumë kujdes, sepse një mikrotraum sado e vogël të jetë, një rëshqitje sado e vogël të jetë, ato tek ato shoqërohen me dëmtime përveç shembjeve, dëmtohen edhe dëmtime kockore, sepse kockat e tyre janë të brishta dhe nuk mundet të rezistojnë traumës ose peshës vetë tyre. Kështu që i kanë predispozicion, këto mosha kanë predispozicion, që t'ju ndodhi më shumë dëmtimi në kocka apo në pjesën e tjera të trupit. Si pas të dhënave, në bashkitë Maliç dhe Kolojnë nuk ka patur persona të paraqitur pranë qendrave shëndetësore me probleme të tilla, edhe pse në këto qytete prania e akullit nuk mungon.
Procesi mësimor ka vijuar normalisht në të gjitha institucionet arsimore të qarkut të Korçës. Përfshi edhe ato të zonave të thella malore, pavarësisht temperaturave të ulta që kanë shoqëruar ditët e fundit junglindjen e vendit. Pavarësisht temperaturave të ulta që kanë shoqëruar ditët e fundit qarkun e Korçës, nuk ka patur probleme me ngrohjen në asnjë prej institucioneve të arsimit parauniversitar, të cilat kanë të siguruar ngrohjen deri në përfundim të periudhës dimërore. Në të gjitha shkollat e arsimit parauniversitar në Korçë, ditën e sotme mësimi ka vijuar normalisht. Vetë nxënësit shprehen se ngrohja nuk ka munguar, ndërkohë që deri në këto momente nuk janë njoftuar për reduktim të orëve mësimore. Si keni zhvilluar mësimin sot? Mirë, normal. Nuk keni bërë orë të reduktuara? Jo. Ka patur ngrohje në shkollë? Po, normale. Janë shkolla është e re dhe ngrohjet janë mirë. Si keni zhvilluar sot orët e mësimit? Të plota, me një mësim normal, vetëm nxënësit mungojnë nga pak sepse janë me grip. Si ka qenë ngrohja në shkollë? Klasat kanë qenë të ngrohta, ato nxënësimat na i kanë hapur, ngroja më mirë. Ishte ngrohtë, kaldajat punojnë shumë mirë, mundësimi me gaz, kaldajat ngrohin, në ambientet e shkollës ishte më ngrohtë se jashtë. Orët e mësimit ka qenë të plota? Të plota patjetër. Të plota, të gjitha orët e mësimit, kemi zhvilluar tamam. Burime zyrtare pra drejtorisë rajonale të arsimit para universitar Korçë bëjnë të ditur se procesi mësimor ka vijuar normalisht edhe në zonat e thella malore të qarkut, ndërkohë që është kërkuar drejtorive të shkollave të zonave malore që gjatë këtyre ditëve me temperatura të ulta të bëjnë kujdes me lëvizjen e nxënësve, pasi në këto zona nxënësit lëvizin nga njëri fshat në tjetrin për të shkuar në institucionet arsimore. Dimri do të thotë më shumë kujdes edhe për kafshët. E rëndësishme është sigurimi i një ambienti të ngrohtë dhe ushqimi i bollshëm. Zbritja e temperaturave në 0 gradë Celsius vështirëson punën e blegturve, sa i takon ruajtjes së kafshëve që mbashtojnë. Përgjegjësi i sektorit të punës racore pranë qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore në Korçë, Lazar Suraj, thotë se dy aspektet më të rëndësishme, në të cilat duhet të tregohet kujdes, janë sigurimi i ambienteve të ngrohta, si dhe ushqimi i bollshëm. Kujdesi shëndetësor për to kafshë duhet jetë maksimal. Pra kryesisht kjo ka të bëjë me strehimin në hallkat e mbashtimit të kafshëve, tu ushqyerja duhet jetë maksimal dhe me ushqimet më të mira në periudhën që disponon në vetëm këtu drejtoria tonë, por edhe fermat blegtorale, të cilat në zonat e thella malore kanë edhe ato vështirësitë e tyre nga këto nga rënja e temperaturave, por kryesisht duhet fokusohemi tek ushqyerja dhe tek strehimi. Pra temperatura duhet të variojë në ambientet e strehimit, pra në stallat që mbarështohen kafshët, që mbahen nga 18 gradë deri më 20 gradë Celsius. Suraj thotë se sa i takon qingjave prej moshës 15 ditore, nis dhe ushqyerja e tyre veç qumshit që pinë nga nënat, pasi të kenë kaluar moshën 2 mujore dhe të jenë shkëputur më pas nga nënat, si dhe të kenë arritur peshën trupore prej 15 kg, mund të nis shpërndarja e tyre rreth muajit mars, tek blegtorët të cilët interesohen për reproduktor me vlera të larta racore. Ditët e fundit janë shtuar shumë mesazhet në telefonat celular që nxisin qytetarët për fitime të lehta online. Policia e shtetit, por edhe posta shqiptare kanë paralajmëruar qytetarët të jenë të kujdesshëm dhe të mos klikojnë asnjë link që u vjen në celular. Ditët e fundit të gjithë përdoruesit e pajisjeve Apple, kryesisht ato celulare iPhone, po përballen me mesazhe të pazakonta. Policia shtetit i ka bërë thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes të shtuar, pasi dyshohet se janë një rrezik real të një sulmi kibernetik. Nuk janë përjashtuar mesazhet e rreme lidhur me shërbimet që ofron posta shqiptare për të përfituar nga qytetarët. Specialistja e IT-s pranë filialit të postës në Shkodër Amina Berberi në një intervistë për RTS sharon opinionin publik se mesazhet të dyshimta nuk janë zyrtare të postës shqiptare dhe se çdo informacion mund të gjehet në websajtin postashqiptare.al. Duke pasur parasysh që posta shqiptare ka një shtrirje të gjerë dhe ne kemi si platformë tonë ndërgimin e mesazheve në momentin e mbërritjes së objekteve postare dhe për këtë arsye vijnë mesazhet të cilat ne i dërgojmë si posta shqiptare në momentin e mbërritjes së objektit postar. Ju lutem të keni kujdes të gjithë qytetarët dhe të shihni linkun sepse domeni kryesor i postës shqiptare është postashqiptare.al, nuk është postashqiptare.vip.
Pra, kjo është arsyeja të cilën ne duhet ta theksojmë dhe duhet të njoftojmë të gjithë qytetarët që të mos e klikoni. Më te ekspertja IT-së tregon hapat se si qytetarët të mos bien prek i sulmi kibernetik. Më duhet që të sqaroj që të gjithë qytetarët duhet të fshin mesazhet që kanë ardhur drejt tyre. Nuk duhet të përgjigjen, sepse në momentin që klikohet tek linku i cili është dhënë në dispozicion, atëherë ato duhet të paraqesin një formular dhe të plotësojnë një formular i cili shkon direkt në hakerimin e të dhënave të tyre. Ndaj është shumë rëndësishme që kjo gjë të stopohet me njëherë dhe mesazhet të fshihen. Autorët që dërgojnë këto mesazhe për të përfituar besueshmëri përdorin emërtimet e institucioneve të ndryshme shqiptare, siç është edhe rasti i fundit i konstatuar nga një adresë jo reale postës shqiptare, thuhet në komunikatën e policisë së shtetit. Për t'i shërbyer punës përditshme të fermerëve, drejtoria e bujqësisë në bashkinë Lezhë ka vënë në dispozicion 4 eskavatorë, të cilët punojnë pa ndërprerje për pastrimin dhe mirëmbajtjen e kanaleve kullues. Për vitin 2024 është planifikuar ndërhyrje në më shumë se 140 kanale në territorin e bashkisë. E një orë është një zonë mjaft prodhuese në bujqësi. Kullimi ka marrë vëmendjen e bashkisë Lezhës. Sipas të dhënave zyrtare, gjatë 2 viteve të fundit janë pastruar dhe zeruar rreth 270 km kanale kulluese të dyta dhe të treta, duke bërë të mundur kullimin e mbi 1800 hektarëve tokë bujqësore në një sitë ndryshme administrative. Drejtori i bujqësisë në bashkinë Lezhës, Eraldo Smaçi, thotë se për gjatë vitit në vazhdim janë planifikuar të hapen edhe 143 km kanale kulluese, dhe puna po vijon në zonat më problematike, ku nuk ishte ndërhyrë prej vitesh. Me hapin e kanale kulluese dhe vadizës janë 1800 hektar, janë rehabilitu dhe kullojnë. Pra janë bërë të mbjellshme dhe pa probleme për fermerët. Probleme më shumë ka në zonat e cilet kanë shkuar drejt urbanizimit, e si përfaqe pa hapëra ka, nuk ashtë se s'ka, për kryesisht janë të hapër, po vetë dhe bimësia, problemi i kanaleve ashtë sepse ato kanë një cikl, kur duhet pastroj një herë në 3 vite. Shqetësim për drejtorinë e bujqësisë në bashkinë Lezhës është bimësia dendur dhe ndërtimet pa kriter pranë kanaleve kulluese. Ndërtimet larta bën pengesë, por na pengojnë në kohë. Në fakt ne nuk jemi tërhequr dhe çdo lloj pengese është larguar, na pengojnë derisa sa të largohet, plus shkak bën edhe bimësia. Drejtoria e bujqësisë në bashkinë Lezhë ka në dispozicion 4 ekskavatorë, të cilët punojnë 6 ditë të javës në pastrimin e rrjetit kullues, sipas planit dhe ndërhyrjeve të përcaktuara në fillim të vitit. Sektori i bujqësisë po shihet me prioritet nga Bashkia e Gjirokastrës. Investimet që po realizohen në këtë sektor synojnë të japin shtys fermerëve për punimin e tokës. Ndërkohë, Drejtoria e Bujqësisë ka nisur projektin e pastrimit të kanaleve kulluese dhe mirëmbajtjen e kanaleve vaditëse. Kanalet kulluese të 6 njësive administrative në Gjirokastër janë duku pastruar nga inertet për të shërbyer fermerve. Një pjesë e këtyre kanaleve ka nevoj për ndërhyrje 2 herë në vit për shkak të blokimit të tyre. Fermerët e vlerësojnë këtë ndërhyrje, pasi nga eksperienca e viteve të kaluara, ato thonë se përmbytjet e tokave u kanë ulur prodhimin e të mbjellave. Ki është kanal shumë i rëndi se i bie ujë që na pshatit tonë deri në cepo, vinë këtu. Në ato kora, ki kanal bëj 2 herë në ditë, në mars dhe në tetor. Po është i vështirë se ki do në kotë të ta të bëjë në behar. Dëmë nga ka zjellë vamja 10 vjetë që gjithëm në prodhimit marrë. I mbytë gjitha këto parcellët, jemi 7 veta që kemi parcellat në kanalit. Të 7 ne përmbytemi dhe nuk mundi mjellëm, asë mundi korma, asë mundi bëjnë do të zgjë. Deri tani janë pastruar 10 km kanale kulluese dhe po vijon puna në të gjitha njësitë administrative. Bëri të ditur Adriatik Onia, drejtori pyjeve, kullotave dhe kanaleve të kullimit. Në të 6 njësitë administrative është duke punuar me të 2 mjetet e rënda të saj dhe me specialistët dhe me punojësit në të gjitha problematikat që ndodhet për jemi në fazën e kanaleve që pastrojmë kanalet kulluese. Duke marrë njoftim dhe nga administratorët edhe nga vetë fermerët, vazhdojmë çdo ditë jemi në teren duke pastruar kanalet kulluese, po duke u ardhur në ndim duke mirëmbajtur edhe kanalet vaditës. Njësitë administrative,
Picar, Cepo, Odrie, Lungjëri, Antigone dhe Lazarat janë përfshirë në projektin e pastrimit të kanaleve kulluese dhe mirëmbajtjen e kanaleve vaditëse. Paketa fiskale e bashkisë Devoll për vitin 2024 parashikon aplikimin e lehtësive fiskale, si dhe përjashtime për grupe të caktuara taksa paguesish në nevojë. Për këtë vit, risi është heqja e taksave dhe tarifave për bizneset e reja për personat e komunitetit rom. Paketa fiskale e vitit 2024, e miratuar nga Këshilli Bashkiak Devoll, ka parashikuar disa lehtësira, si heqjen e taksave dhe tarifave për të gjitha ata persona që hapin biznese të reja dhe i përkasin komunitetit rom. Kjo mas lehtësuese është vetëm për vitin e parë të funksionimit të biznesit. Ky vendim, sipas nënkryetares së bashkisë, Eliverta Pavliqoti, është parë si një mas për të nxitur hapjen e bizneseve të reja dhe për të lehtësuar barën e familjeve të këtij komuniteti. Në paketën fiskale të 2024-s, nuk themi se kemi ndonjë ndryshim të madhë, por risi është vetëm pjesa e favorizimit të biznesit të vogël nga ana e komunitetit ose personave të komunitetit të rom, për të cilët është hequr taksa e biznesit të vogël, taksa dhe tarifat për bashkim vetëm për vitin e parë të biznesit. Kjo është një mbështetje që jepet këtij komuniteti për të aktivizuar pjesën e tyre në rritjen e bizneseve ose interesimin që kanë ata në të pjesë. Sa i përket taksave dhe tarifave të tjera vendore, ato ngelen në të njëjtat nivele me ato të vitit të kaluar. Gjithashtu në paketën fiskale të vitit 2024 do të përjashtohen nga tarifat lokale pensionistët krye familjar, si dhe personat me aftësi të kufizuara. Rruga e saj që lidh fshatin Dobraç me zonën e ish fermentimit i është nënshtruar rikonstruksionit. Ky segment rrugor do të asfaltohet në kuadër të një pakete ndërhyrjesh të bashkisë Shkodër me fondin shqiptar të zhvillimit për përmirësimin e infrastrukturës në rrugët e Shkodrës. Për pak ditësh Bashkia Shkodër kanë isur punën në një tjetër segment rrugor për përmirësimin e infrastrukturës. Rruga Isaj me gjatësi 1.3 km që lidh fshatin Dobraç me zonën e ish fermentimit, i është nënshtruar rekonstruksionit. Kjo rrugë jeton një numër i lartë banorësh, nuk kishte njohur investime për shumë kohësh, ndaj edhe ndërhyrja për rehabilitimin e kësaj rruge ka qenë më së nevojshme, thonë banorët. Një tjetër investim po realizohet në Bashkinë Shkodrës, aktualisht po punohet për rekonstruksionin e rrugës Isaj që lidh Dobraçin me ish fermentimin. Kjo ndërhyrje pritet të shërbejë banorëve që jetojnë në këtë zonë. Rruga po punohet, shumë mirë po bëhet. Bëllë mirë lëmë të i dora, kushtë të të ketë shtruar. Që së gënë me grupa më rëborë, së pas burë se jetë sajtë, fmi janë gjithë modë në verë e dimen me qizme. Në kam shumë e rrugë, grupë pas një në mund në galu më burë, së në mund në galu. Ky segment rrugor do asfaltohet në kuadër të një pakete ndërhyrje të Bashkisë Shkodër me Fondin Shqiptar të Zhvillimit për përmirësimin e infrastrukturës në rrugët e brendshme të qytetit të Shkodrës dhe njësive administrative. Ura e madhe mbi lumindrinë në Kukës pritet të jetë gati në fillim të sezonit turistik veror. Pavarësisht kushteve të motit, puna këtu nuk është ndërprerë asnjë ditë. Gazetari Bujar Muçmata bisedoi me dy prej punonjësve, një montator dhe një vinçier, të cilët sfidojnë vështirësitë e punës dhe të qenit larg familjeve. Është nga Tetova, por prej 6 muajsh puron si montator i kompanisë italiane në urën e re mbi drin. Samiri, si montatori, ka nisur punën që në moshën 16 vjesh, e sot ka marrë titullin mjeshtër. Edhe lodhshme fizikisht, edhe mentalisht është lodhshme. Ka stres se jemi gjithë një lartësi. Punën e pare ka realizuar në Itali, montim kapanonesh, por më pas ka punuar në këtë sektor në shumë shtetet të botës e deri në Katar. Punë e pare ka qenë në Itali, me këtë hekur. Po, shëtisim edhe në për Evropë, kam qenë edhe në Izrael, tu marë me këtë punë, kam qenë në Luxemburg, kam qenë në Austri, anë mbon botës. Kemi bërë stadiumet e Katarit, që luajtën mondialet. Ndër punët më të vështira, Samir vlerëson urën në rajonin e Kalabrisë. Urat kanë qenë puna më e vështirë. Po të fjalë, për cilat ura për shumë? Në Reggio Calabria të Italisë, që arishin lartësi nga ura deri në tokë 300 sa metra. Në Kukës ndjehet mjaft mirë, e shpreson të ketë edhe punë të tjera. I kënaqur shumë.
se jam edhe afër, çdo diafik i ke shtëpia. Ndërtimi i kësaj ure ka bërë bashkë shumë profesionistë e kompani. Besmir Kogjeri është njëri prej vinçierëve më të zot. Ndaj me vinçja të ndryshëm, nga 45 deri në 200 tonë që kemi këtë vinçin këtu. Këtu bën 6 muaj kukës që po punojmë. Profesionin e do me shpirt. Po mos sa donim, nuk do punonim me këtë. Është profesion i bukur, sa që është i bukur, aq që është dhe vështirë. Por punë të tilla, veçanërisht puna me vinç, mbart shumë rreziqe. Pikë së pari, duhet me rrit njerëzit. Sepse ne kemi edhe vende që nuk i shikojmë, punojmë me radio, me njëra, se vështësia tjetër është zona këtu që e ka pera shumë. Profesioni dhe kjo punë e mban gjithmonë larg familjes, por për Besmirin, sido që të jetë, është një punë që duhet bërë. Pavarësisht kushteve të motit, në kantierin ku po montohet ura e rembidrin, puna nuk është ndërprerë asnjë ditë, me qëllimin e vetëm të jetë gatshme për sezonin e ri turistik të kësaj vere. Areteo Gjikuli është prej orën dreqësve më të vjetër në qytetin e Sarandës. Ai e ushtron këtë zanat prej 50 vjetësh, ndërsa të njëjtën dashuri dhe përkushtim për këtë zanat ja ka përcjell dhe të birit. Ky është Areteo Gjikuli ose i quajtur ndryshe si kirurgu i orëve të Sarandës. Areteon e gjetëm në dyqanin e tij duke punuar e rregulluar si çdo ditë orët e qytetarëve të ndryshëm sarandjot e jo vetëm. Ai niste na tregoi duke kujtuar me shumë pasion se si e ka vjedhur zanatin e orëndrejsit që në moshën 13 vjeçare. Këtu ka qenë një orëndrejs i vjetër që ka vdekur, e quajnë Filip Gravani. Ka marrur dhe këtu te hoteli italian dhe e kam parë. Një a dy ditë, i thash, ta këmora zanatin, si ma more, tha. Ora ka një gjë, i thash, atë që e të parë në vëtë fundit, i thash. Po i dite këtë radhë në punës, i thash. Pastaja, punova në Shkodër. Në Shkodër jam specializuar shumë. Kur kam filluar zanatin dhe kam prishur orë. Do prishur diçka që të regulosh, që të mësojsh, ku është trojët dora. Këtë zanat, ka ishtë bukur, Areteo Gjikuli, ja ka trashëguar edhe djalit të ti, i cili është specializuar duke punuar çdo ditë me të. Ja kam trashëguar djalit. Njeri diku do punoj, a e pa të arsyshme të punon të këtu, kra për kra me mua, u specializua, ishte dashuria e tia, i pëlqeu si zanat, si pun, u fut, kam suar shumë gjera dhe a e. Me ka shumë pasion dhe përkushtim, që a i punon, në thot se do t'a ushtroj këtë zanat deri sa të ketë jetë. Mua po të mjap zoti shëndet dhe në 85 vjeç të vete do punoj. Areteo Gjikuli është për Sarandën ndër ushtruesit e zejes së më të hershme të njerëzimit në kohët moderne. Me të paktën 50 vjet në këtë zanat, të cilin askush nuk ja ka falur, por e ka vjedhur, dhe ndihet krenar që mbart këtë profesion kaq të bukur të orëndrejsit. Mjeshtri i pikturës Pashk Përvathi ishte në Shkodër jo për të çelur një ekspozit, por për të prezantuar librin e jetës së tij, Rrugëtimi im. Në takimin promovues të mbajtur në bibliotekën Marin Barleti, pjesëmarrës ishin figura të spikatura të artit dhe letërsisë. Mjeshtri i artit pamor Pashk Përvathi ishte i ftuar në bibliotekën Marin Barleti, jo si piktor, por si shkrimtar, duke i prezantuar të pranishmëve një anë të re të krimtarisë së tij, Rrugëtimi im, një libër jetës së autorit që sjell çaste dhe momente të ndryshme nga fëmijëria deri në ditët aktuale. Puna për këtë libër ka nisur disa vite më parë. Kam shkruar 2012-ën 300 faqe të para dhe pastaj duke ardhur në kohë, duke ndodhur në ngjarje, kam shkruar në ngjarjen. Pastaj kam shkruar në ngjarjen tjetër dhe edhe kështu është pjesa tjetër, por nuk, kam punuar 20 ditë në 2012-ën që kam shkruar 300 faqe të para. Ka disa arsye pse zgjodhi të shkruaj një libër për veten e tij. Po tash bi autori nga gjithkush, jeta e tij vjen më vërtet, vjen më prekse, më e ndjeshme. Edhe unë besoj që unë isha ndjenjë ta shkruaj jetën time ashtu siç kishte ndodhur. Unë nuk kam lindur pranë oborrave artistike për të marrë jeta e lehtë. Në vendin ku linda unë ose ku jetova unë, nuk kishte as piktor në Lezhë. Piktori para është diplomuar në vitin 1974. Dhe duke qenë kështu, mua më kishin ndodhur disa ngjarje të bukura që kishin shënuar jetën time për të marrë me këtë lloj arti. Me Shkodrën e lidhin kujtime të hershme. Dikur në spitalin e Shkodrës të infektivit, dikush, kur bëra një par letra, s'po thime, tha, o, tha, ty do të bëjmë piktor. Fjala piktor ishte për herë të parë më ka ndodhur në Shkodër. Dhe më ka ndodhur plot në gjëra tjera që ishin të bukura për të shkruar,
ishin të ndjeshme dhe ato mund t'i bëja vetëm unë. Bashk për Vathi me origjinë nga Manatia e Lezhës, një gjërsisht për publikun si mjeshtër i zhanrit të pikturës, duke prezantuar ekspozita individuale edhe në Galerinë e Arteve të Shkodrës. Rektori Universitetit Luiç Gurakuqi priti në hollin e universitetit ekspozitën tekstil dizajn të studentëve të arteve. Në punimet e tyre ranë në sy motivet floreale dhe tradicionale. Kjo ekspozitë shërben si një nxitje dhe promovim për studentët në rrugën e artit. Studentët e vitit të dytë të degës piktur grafik të Universitetit Luiç Gurakuqi shkrin fantazinë e tyre përmes shkrimtarisë në ekspozitën Tekstil Design, çelur në mjediset e rektoratit të këtij universiteti, në ullheqjen e pedagogës së artit Ermir Jahja, studentët sollen në punime e tyre stilizime me motive florale dhe tradicionale. Punimet janë nga më të ndryshmet, nga të gjitha temat, të cilat i përfshin lënda e tekstilit, duke filluar nga stilizimi i motiveve, ku një student mëson të stilizoj një motiv floral, një motiv të faunës, çdo gjë që gjendet në natyrë, çdo gjë që gjendet mbi tokë mund të stilizohet dhe të kthehet në një motiv tekstile. Studentët ndajnë detaje nga punimet dhe shohin pikturën si të ardhmen e tyre. Kena një gjakovento ku pak a shumë paraqet motive tradicionale shqiptare, si janë ato të qelimave, por gjithashtu ka dhe veshje pak më moderne që më dol për ditë në rrugë dhe mos më thon direkt, hey, shiko, po vesh një xhamadan ose diçka të tillë. Kemi bërë stilizim të luleve, gjithashtu kemi rrisur dhe motivet shqiptare. Piktura është diçka që të zhdon talent dhe prandaj kam vendosur që ta vazhdoj edhe më tej. Kena paraqit kompozimin simetrik, asimetrik. Kena bë lulet si referencë, edhe i kena kompozuar, kena stilizuar. Duke qenë se lulet janë diçka shumë e bukur, edhe është shumë i bëj me dashuri. Pjesë e veçantë e ekspozitës ishte edhe elementi suvenir, ku për këtë fundit u realizua edhe një konkurs mbi punimin më të mirë. Ekspozita e çelur në hapësirën e rektoratit shërben si një nxitje dhe promovim për studentët në rrugën e artit. Në specialen e ditës së sotme do të bëjmë një guid në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar në qytetin e Korçës, një prej qendrave muzeale më të rëndësishme të Shqipërisë dhe më gjerë, me një fond prej më shumë se 8000 objektesh. 6500 prej tyre janë ikona që i përkasin shekullit të 14 deri në shekullin e 20. Këtu ndahemi dhe së bashku për të ritakuar në edicionin e orës 21.